kam qef t'i kënej dashuris pozitive. Me kongët jam që këtu, se me qeloz është pozitiv. Pozitivitet. Pozitivitet. Pa tjetër, ajo... Po, faktikisht, këngët nuk me sa... Këngët e mija, nuk e di për nej artist tjetër, po këngët e mija nuk janë personale. Janë më shumë tematika, gjëra është e bukur, hajta bëjmë, se kam këngën e fundit e ka titullin Xhemile, unë e i Xhemile s'njavë. Kë kanë gëzu Xhemilet, për krejt am rapni vakon, veç për amrin tam jo, veç haj, që nështë në zamë, vjen lene dhe muna i harë, si djetë, Margareta. Problem është me qitë këngë, me to këtë amrë. Më duke se kam bëjë këngë për ata Margareta Thecher. Margarita është një italisht, po Margareta s'ka shqip, unë përflasë. O, Margarita ka bërë kato koçanta, më duke. Po, e Margareta s'ka, më fali unë, e Margareta... Po ti i një që bëja e... Po ma bojnë tjegu, amas... Po shkime, do t'a bëjë Unix Production i këngë. A prëmton? Qëtë unallë, kështë e jo së prëmtoj. E si, burë që është burë dhe ma lafë. Oke, anë i presim këngën me titullin Margareta. Po do t'a bëjmë, do t'a bëjmë. Hajde për hajde, veç unë t'a kujtoj. Shkur t'i kënet dashurohet, se du me mërë leket. Po dhe po... Apo jo, si me noni jo. Po pas performantës të ndë, a i këndove dikujt në veçan ti? Ose au hargjove për dikën? Jo, ka i gjo, mund t'i kënoj dhe me datë 13, mund t'i kënoj dhe me datë 15. Datën 14 dhe vej pushim. Mu po m'interesën me 14. Jo, 14 që i shampun. Nuk bëjmë që në orar të punës, ne. Nuk të ashtë në skejnë. Sa romantik je kështo? Se cike që je pak gjelës, po romantika je. A bëndhurota? Menej që jam, jo, menej që jam romantik. A bën dhurata, a preferon ma shumë me marë dhurata? Jo, bëj dhurata, kam qef me bëj shumë dhurata. Bëj dhurata. Nuk jam ke lullet, ke lullet si jam shumë, që dhurëj shumë lullet, po dhurëj me shumë sende se sa lullet. Edhe pse lullet janë gjohet bukur shumë. Sende për çka, për shambull? Po, nej qantë, nej fustan. No, shëshe, pas ka stil njëri. Jo, më përqenë të investoj. Më përqenë të investoj, është investimi këtërë më brapsh. Okej. Në pamje të parë, do kërë shumë të piqet, gazmor, po që ka të bënë nervës ty? Këmë, kaloj automatik e ofi, bojë me nerva, nuk një farë. E kam atë 5 minuta, po 5 minuta është, pas e... Edhe këthej është prava. I këthejmë direkt. I këthej është. Shumë, 5 minuta kam, dashi është shumë, jepi që gasë. A e këshyrë këtë punën me horoskopit, a? E këshyrë për qef, po... Se shumë, se unë besojnë zotë, është riske kismet që ta ka bo a i nëllë. E